Adela moj! Gjyshi! Ç'u bë? Erdha gjysh Machu Picchu. Kiço me kiço, H O N U L U L U L U. Kiço. Mirë. Ç'u bë? Hm. Dëgjo tashi, se po më vjen mendja vërdallë. Shkoj një çik atje te rafti edhe më merr zinzarizinat. Pashë o gjyshi, por nuk i gjeta. Ashtu? Po. Mirë, do shkosh te Taqua, se po luan shah me Miçon. E do t'i vjedhësh dy ushtarë. Po ushtarët pse? Janë zinzarizinat e mia, po i kanë humbur gurët Avdallit i ka zëvendësuar me ilaçet e mia. A, e ça t'i them unë, o gjysh Taqo m'i jep çik ushtarët e tu? Ju tutje, brezi shenjtanizuar. S'të vjen turp s'të vjen. Të kishte Taqua ushtarët gati, nuk luante shah me Miçon, po dilte në bllok me Kiçon. Po si po si, 80 vjeç nga blloku. Ç'u bë? Ujku muzikë live do. Po si, ujk me dhëmbë porcelani, na shkrive fare. Moj ti, po sa ta marri vesh dhia ça është porcelani, na i ka mbushur pushkët shejtanin. Au, ika unë gjysh Gjika. Kiça me kiça, pëlë kiça. Ë. Ika. Dale një sekond tashi. Je që je vidhi dhe dy oficera. Po oficerat pse? Janë laraskativët e mi. O gjyshi, por nuk quhet laraskativ, quhet laksativ. Po me dy nga ato me çupë nuk ke nevojë për farë djathi në supë. Ça do me thënë kjo? Po të marrësh nga një nëpër pallaska, ia fut fluturimit sprint laraska. E? O, unë nuk e kuptova, unë ika. Na, dale, hajde këtu. Mos harro t'i vjedhësh edhe mbretin me një kalë. Ha, do ato, ilaçet e vertigos edhe trinitrinat. Hy tutje brezi droguar. Nga një ti këto ilaçe. Po se gjysh Miço, mbretin edhe kalin e vërtet i piu për ilaçe. Po normal se të rrish gjithë ditën si Miçua duke parë TV Ersekën. Gjyshi, më mirë TV Ersekën se sa atë kanalin me kod që shef ti. Po t'i jap veshët në dorë pa ishe man çiç pus me. Hajde më këtu.